Përse këto rezultate është gënjyese? Çfarë po ndodh me kontatarin? Ne mbi vlerësuam ne apo ishin kundërshtarët shumë të mirë dhe duhet ta pranojmë? Që të dyja, që të dyja. Shikoj, ne kemi një kontatarë të mirë dhe ne unë mendoj që kemi një trajner të mirë. Ta lëmë trajnerin të bëj punën. E para ky kompeticion është më shumë përgatitor, se domethënë natyrisht është mirë të fitosh, natyrisht është mirë të gjitheshim në vazon tjetër, por shanset që ne ta fitonim kompeticionin dhe të shkonim në kupën e botës nëpërmjet këtij kompeticioni ishin shumë të vogla dhe kështu që besoj që duhet vënë në balans, nëse duhet ta përdorim mundësinë që na jep ky kompeticion për të përgatitur për atë që është më e rëndësishme, që është fjalë eliminatorët e kupës botës, pra që të shkojmë në botror, apo për të fituar e për të promovuar etj etj. Dhe un besoj që nuk them që është bërë kjo analizë, por nëse bëhet kjo analizë, besoj që do anonte gjykimi nga ana tjetër të përgatitemi që të shkojmë në të përgatitemi sa më mirë shkojmë në kupën e botës. Tashi ky është një skuadër e cila ka nevojë për pjesëmarrje në finalet e Evropës, se tregoj që ka nevojë për përvojë. Si trajneri ashtu dhe skuadra. Po bëri përshtypje që the ta lëm trajnerin të bëj punën e tij. Çfarë do thuash? Ta lëm sepse ne kemi gjetur, shiko, do të si thon nga një pleqt, faleminderit Zot për këtë që kemi. Domethënë për këtë që na dhe, sepse ne kemi pasur dy raste trajnerësh të dështuar përpara, kemi humbur 3-4, domethënë kemi dalë shumë keq në 3-4 kompeticione, kemi humbur ndeshje, kemi bërë figurë jo të mirë, jemi zhgënjur, kemi prishur punën që bëri më parë Debiazi, nuk kemi arritur të krijojmë një vijimsi etj etj. Dhe gjetëm një trajner i cili na dha shpresa, ka dhënë disa prova që është një trajner me buk, si thuhet, dhe ta lëm të punojë. Në fund fundit i kemi dhënë një kontratë, kështu që unë nuk e shikoj dhe aq negative edhe ndeshjen, edhe fakti që ekipi, domethënë është evidentuar dhe më përpara që ekipi arrin të reagojë, pra Epson arrin të reagojë, është diçka, thot diçka. Natyrisht që unë jam i sigurt që edhe Silvinho ka bërë gabimet e veta, me pa gabime me siguri do të kishim dalë më mirë. Ku janë gabimet e Silvinhos sipas teje? Unë mund të kem shumë mendime, unë nuk dua të futem. Po, pikën tënde, optika jote më duhet. Këto janë tek, po shiko, për shembull gabimet e Silvinhos. Shiko, si në ndeshjen që humbëm në Çeki për shembull, ishte një ndeshje humbur taktikisht, ishte një ndeshje humbur në tavolinë të themi, sepse trajneri Çek është trajneri Çeku tregua shumë, na bëri presion, arriti të nxjerr gol që në fillim na mundi. Kësaj radhe luajtëm me Çeki, nuk psuam gol, arritëm ta përmirësojmë lojën pjesën e dytë etj etj. Me Ukrainën nuk di të them, shiko, teknikët bëjnë shumë, dy teknikë një mendje nuk gjeni, duhet lundë ky, duhet lundë ai. Ky duhet lundë në atë pozicion, unë nuk dua të futem, nuk mund të futem në këtë diskutim. Por rezultati tregon që ne nuk i marrim maksimumin akoma skuadrës. Shpresojmë që një të ardhme të arrim ta bëjmë këtë. Mund mos të arri. Po, fundit, ky është futbolli. Ja? Futbolli nuk lidhet me sukseset e kombëtarës, se kemi diskutuar disa herë këtu, nuk lidhet me presidentin e federatës, se ja dolëm keq sa radhë. Herën e parë ishte ai i merita që vajtëm në finale, po tash është me atë, jo, fare. Ka shumë faktor që ndikojnë. Por, ajo që duhet të them unë, që duket qartë, është që ne në fakt, se shiko, ne gjetëm një çeki krejt tjetër nga ajo që kishim në eliminatore. Kapëm një Ukrainë në dy ndeshje, ndeshjen e dytë shumë më mirë se ndeshjen e parë. Skuadra që bën një lojë të jashtëzakonshme. Kemi një Gjorgji që pavarësisht që nuk doli dhe aq mirë, përsëri tregon lojë, tregon. Pra, po ti vësh re, janë skuadra të cilët duket qartë që mbështeten një traditë të vjetër. Pra kanë shkollën e tyre të futbollit. Pastaj sa rezultate marrin në këtë sezon apo në atë sezon, ajo pastaj varet nga brezi lojtarëve, nga trajneri, nga shumë rrethana, nga skuadra që bien etj etj. Por ama arrin gjithmonë të marrin rezultate të mira pjesën më të madhe të kohës me bërtham lojtarësh të krijuar në vendin e tyre që ruan, forcon dhe mbron traditat e atij futbolli. Pra kanë shkollën e tyre. Ne këtë nuk e kemi. Pse nuk e kemi? Ky është një diskutim shumë i gjatë dhe na çon ke federata futbollit.